Mirëmbrëmje, mirë se merrët miq të nderuar, emisionin tim I pavarur. I pavarur kuptimin që kemi një litar, ndodhemi në zyrën e kryeministit siç e shikoni, por jemi të pavarur, domethënë litari qëndron aty ku është, unë qëndroj këtu, kam stol në rast dëshire për ta përdorur, patjetër nëse dikush bën një ofertë për të varur në mënyrë metaforike, tham jemi në zyrën e kryeministit, shikoni, këto janë pikturat të para me doçkën e tij, ndërkohë që un jam siç do të hën, për fatin tim të madh edhe pse ishim në prag të një lufte botërore, do flasim për të. Un u ktheva, lufta u ndodhua dhe jam këtu me mikun dhe partnerin e këtij emisioni Cristiano Xhanarin. Kristi më mbroma, mbroma thot Kristi. Dhe natyrisht edhe me ujin lajthisa I cili na njom fytin edhe përdoret në sasi, do mund ta kemi edhe për emisionet e tjera. Sot vendosa të marr këtë shishën e madhe për të dukur më mirë. E kam kështu se kjo vjet përmbys edhe mbushet, prandaj etiketa është mbrapsht. Po ulja e thisa është gjithsesi. E po flisim o vëllezër e motra për një luftë që u anullua. Oh, një luftë botërore. Donald Trump, që ose kujtohet në 4 janar të vitit 2020, bëri një luftë me Iranin, brenda pak sekondave, bam komandantin më të lartë të trupave iraniane, I çoi një dron e fiku. E shuajti. Mbaroi lufta. Aq ishte. Një shtën. Ndërkohë që ne pristim të mërkurën, na kishte njoftuar CIA. Ditën e mërkurë, mbas mëngjesit, pra pasi të kenë ngrënë mëngjesin, rusët do të fillojnë luftën në Ukrainë. CIA, agjencia e inteligjencës. Agjencia e cila komunikon me inteligjencë, puna Spartak ngjerës në Shqipëri, për shembull. Të mërkurën fillon lufta. Pik. Dhe ne thamë në këtë emision, thamë, lam të miro në nebab, lam të miro motre re. Mund të fillon dhe lufta dhe ne mund të ishtë mobilizuar, mund mos ishtë në këtë emision, mund e se në luft, pritet gjua, në luft ka tjetër format, ti nuk mund të jeshtë si në demokracisi që ka Amerika, për shumë, që ti thua kur dhe qëfar të duash. Jo, në luft, fati e deshi që lufta të anullohet. Ose, një luft ku përplazëshin dy titan, dy superfuqi, ose një superfuqi e cila vazhdon të ketë emrin superfuqi dhe Rusia që ka qenë pjesë e Bashkimit Sovjetik si superfuqi edhe që do ta marrë atë si rol Cristiano I dashur. Shikoni çfarë ka thënë Putini, e keni tek Zjarr TV, ha? Jo, më falni, paske më marrë nga Balkan Web. Autorojnë vërtet trupat ruse, vjen reagimi I parë zyrtar nga Rusia. E mundëm perëndimin pa asnjë të shtënë. Imagjinoni një luftë botërore ku Wup, unë deshën titan, raketa bërthamore, aeroplan bajtë, se gjithë shka, lufta mbaroi. Asë një vrar, asë një shtën, asë një goditje, mbaroi. Lufta më e çuditshme në historinë, një historinë 78 vjeçare, 78 vitet e fundit, unë mblodhëm së përfuqyt, u bën gati për të përleshur, mbaroi lufta, kjo është Amerika. Putini thotë është suksesi ti, po kush fitoi? Ata që u utoroqën. Rusët umbën, ne aleati jo një madhë shtetë bashkuarët të Amerikës fituam, ne NATO, pse fituam, se ne kemi në këshilë sigurimit, kemi Edi Ramën, vajtë në këshilë sigurimit, e tak tak, idea I qelsat, idea I pasvordet, si hapen dhe si mbyllen luftrat. E me që jemi tek aleati jo, tek shtetit bashkuarët të Amerikës, ju e dini që Shqipëria duke qënë një... E koloni nuk do të thoja, për duke qënë një... Disa thonë Republikë Bananesh, disa thonë provincë. E ne kemi një guvernatore e cila quhet Yuri Kim, ose është me rotacion, para se ai ka qënë një farë Donald Liu. Nese, imi të zonja Kim, guvernatore e shteteve të bashkuarat të Amerikës për Shqipërinë. Dhe kishte bërë, ju e dini që kemi një palë zgjedhje të vogla, zgjedhshkë. Dhe më dhe votohet në Durrës, në Shkodër, në Lushtje, në Rogozhin, në Vorë, në Dipër. Për pushtetin vendor, për bashki. Zonja Yuri Kim kishte bërë dy statuse në Twitter. E api pak të shikojnë shqiptarët, urdhoni, ja ku e keni, tweeti I parë është. Një e dyta, pyetje për kandidatët, nëse mbështetë se ju e kryesorës dikush, I përcaktuar publikisht nga shtetit e bashkuara të Amerikës për korupcion madhor. Çfarë do premtoni votuesve saktësisht? Ma iq pak se të nxjesh prapë kështu, I dënuar të nxjesh sërish kështu Cristiano. Atyre pyetja po e formuloj edhe njëherë si që është në Twitter, këtu në pjesën e parë, në tweetin number one.
nëse mbështetësi juaj, dhe për kë e kam shtetës, po kuptojmë gjithë për Saliun, ku i drejtohet? Është dikush I përcaktuar publikisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion madhor. I përcaktuar publikisht për korrupsion madhor, nëse. Çfarë do të premtoni votuesve saktësisht? Nëse unë do të isha kandidat për kryetar bashkie në Durrës. Në fakt në Durrës ish kryetari bashkisë Vangjush Dako është non grata shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që në korrik 2019. Dhe nëse do të ishte mbështetës I Partisë Socialiste, unë, Tazami Saliu, do t'i thoja, ata kanë mbështetës Gjushin, që shpallur publikisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, çdo që premtoja votuesve saktësisht, do t'i thoja, votues të dashur, ky që më mbështet mua është I keq, është korrupsion madhor. Por, juve do t'ja u bëj dursin ose dursin qa I bërës, do t'ja u bëj shkodrën si tiranën, si që ka bërë gjushi dursin, si që ka bërë lali tiranën, beton të gjallë. Do t'u bëj, do t'u prish rrugë, do t'u bëj korsi bicikletash. Këtë do t'u bëj, do t'u bëj një pyll orbital, që të vini vërdal e mos dini nga të hyni nga të dilni. Këtë do t'u premtoja unë, saktësisht votuzet mi. Ose do t'uja si shtot lali eri, do t'uja votuzet mi. Kërqa e ka ujnë shumë shtrejnë se Tirana, dhe ne do t'u bëjmë ujnë sa Kërqa, sa Tirana të dyja bashkë, sepse ju paguani pare për të mirën tuaj. E kështu, këto do të premtoja unë saktësisht. Pse? Sepse kur ti bëhesh kryetar bashkie, je për zgjidhur këto punë dhe halle. Po, në raport me Shtetet e Bashkuara, po natyrisht derisa I bie që veliaj, gjushin Durrës e të tjerët e kanë mbështetjen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu do ta bëja edhe unë Tiranën, ose Vlorën, ose Lushin për cilën votohet, ose Rogozhinën, ose Vorën, ose Dibrën. Do t'i bëja edhe Dibrën, për shkakun, do I prisja ato blirat e bukur të Dibrës, do bëja korsi bicikletash. Bie borë ftohtë, s'ka vend për bicikletë, nuk ka rëndësi, do bëja korsit. Këtë do t'u premtoja saktësisht, nëse mbështetësi im ishte si thotë këtu, I caktuar publikisht nga Shtetet e Bashkuara. Pastaj vazhdo, ma nxjerr edhe një herë atë tabelën e madhe, këtë të dytën duhet ta shoh. Thotë, kush do t'ju zotërojë nëse fitoni? Dhe çfarë do të detyrojnë atyre? Çfarë duhet të presin shqiptarët? Çfarë duhet të presin Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Kjo fjala do t'ju zotërojë mua, për mua është e përbindshme. Do të thonë, I bie sikur ti të jesh një skllav dhe ai që të ka vënë ta zëm Saliu, ta zëm Edi, ta zëm Luli, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mendojnë që ai që vjet kryetar bashkie është I zotëruar, pra është pronë e kryetarit. Dhe thotë, kush do t'ju zotërojë? Unë? Po Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të më zotëronin. E askush tjetër. Më mirë ti je shërbëtori një zotërie atje që është zotëria e gjithë shërbëtorëve të tjerë, si sa shërbëtori shërbëtorit të shërbëtorit të zotërisë. Mua do të më zotëronin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Apur, Kristiano. Apur e deklaroj këtë publikisht. E le të më vënë kryetar bashkie të më plasin trut atje në një bashki, po çka lek ama. Që të diti menaxhoj duke u zotëruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata janë zotin. Ata dhe për ta jam gati të sakrifikoj jetën e të gjithë shqiptarëve për veshtimes. Jam gati të sakrifikoj dhe dheun tim, edhe mirëqenien e popullit tim për veshtimes. Pse? Letë më zotrojnë. Ja ta lefta, ta ka një sola. Çfarë duhet të presin shqiptarët? Shqiptarët e dashur juri, duhet të presin një mutë të madhë. Pse duhet të presin një mutë të madhë shqiptarët? Sepse, pyetja si që keni bërë ju, është pyetje politike. Pra, pyetja që I bëhet kandidatëve nuk është çfarë do bëni për qytetin tuaj, po bëjnë zgjedhje të pjesme. Jo, ideja është politikisht, me kë jeni? Me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Apo kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Këtë pyetje bëni vetes, se ç'do bëni qytetin tuaj, kush I... Pyetja është, ju mbështesni Saliun kundër nesh? O me ne, o kundër nesh, rrugë të mesme s'ka, thoshte Stalini. Gjë që mori dhe Enveri, pastaj, dhe me këtë moto, I dilte në një parti, thoshte kundër me, në kuptime partë fjallës, edhe pastroj partinë. Duke në lëndë, sot e kësaj dite komunizmin, të cilin, në rrugën e të cilit, për fatë të mirë, në ndimojnë edhe
statuset të tila. Pra, kandidatit I cili duhet të marri votën e popullit, I bëhet pyetja nga ambasadori I Shtetit Bashkuar të Amerikës, nëse mbështet si juaj kryesor. Tani, ti shpjegojnë gjithë zorë Juri Kim se për fat të madhë nuk e ka jetuar komunizmin. E dashur Juri, në kohën e enverit, neve na e mbështillin fort nëse kishim babën, nënën ose ndonjë kushëri me biografi të keqe. Në rastin tuaj ju e keni çuar thellë fare. Kush ju mbështet? Në kohën e vet nuk të thoshte njëri kush ta mbështet. Jo. Kurse tani, nëse të mbështet dikush I cili nuk është në rregull me letrat me partinë, ju are fakt në fakt. E sepse të dashur miq, zonja Juri ndoshta nuk di një gjë, zonja Juri, po I flas në gjuhën e saj, anglisht, Shqip, si që përgjithsisht din flas kush vjen Shqipëria, edhe kujt drejtohet popullit shqiptar për ta kuptuar më mirë Shqip. Po them zonja Juri Kim që random ose usually në praktikën botërore është që një shtet e shpall non grata një ambasador. Në rastin konkret, një ambasador shpall non grata politikanët që I do qefi. Saliu po, po shpall edhe kryetarët e bashkive, I thot, me ne apo me Saliu? Kështu zonja Kim, dhe natyrisht, ashtu si që ka metod, e në veri, të merë të priste dorë, dhe jo vetëm, dorë ishte në moment në parë, pastaj gjuhën, qafën, familjen, të korte. Kurse sot këta kanë mëshirë, zonja Juri, dhe ju flisim me gjuhën e këti pushteti, cila gjua pushtetit, më nxirë pak, buka, zonja Kim, urzori, Kjo është e para disa muajve. Mos hani barë, I thot Juri Kim demokratëve duke ju ofruar Berishës. Ja tek e keni datën, është vera vitit kaluar. Mos hani barë, edhe është vërtet zonja Kim, që kur ka ardhur Rama ne nuk kam barë. E jo se nuk kam barë se ham gjë tjetër, po se Tirana është bërë beton dhe edhe dhia është bë mishngrënëse, si s'ka barë më, ka vetëm beton zonja Kim. Kështu që ne edhe bardhë të hanim, edhe Saliu të shporim, zonja Kim, sepse, ore, të të shporim që kemi atë punë, ose janë mobilizuar të gjithë për të shporur Saliu. Saliqënin, të shporim Saliu me çdo kusht, sepse, kur aleati I madh, yni, Shtetet Bashkuara të Amerikës, I cili bërë një luftë botërore me Rusin pa shkrepër dhe një pushk, dhe të dy u zbythën, për të dy krenarë, se tha fituan luftën, s'po hiq ka një copë Sali? Po pse, po si që, po I që të kollaj më jam e këtë pjesën e barit. Bari, do më thënë, karota dhe kërbaci që jebet gomarit, e shtym për para, ti tregoj karotën, dhe gomarit vjen të ndjekur, gomarit kupton që karotën s'ka për të ngërën në njerë, ti I fut byqve një, edhe ecën gomarit popull. Ecën gomarit popull, për shumë, në këtë frontin, anti-Sali, Jam mobilizuar të gjithë, ma nxirr pak të lutem ngjarjen që ka ndodhur. Ju e kujtohet kjo vajza që u tur tek Sali Berisha, që po I prishnin shpinë, natyrisht. Dhe Lali takoi Berishën, Velia vendos 12 milion lekë gjob për banorën e 5 majit. Domethënë, ti shpirti nuk e do karrotën e pushtetit, nuk do atë që do të japim neve një sipërfaqe që kemi menduar neve që të takon, po jo që takon, por që të japim ne se jemi zemërmirë si pushtet, në 12 milion gjop. Kupton? Është luft frontal, ajo pjesa e barit. Kupton? Se Saliu në me Amerikanën, Saliu, ta eqim Saliun. Ose, jo vetëm kështu, me atë faturën me gjopën, se këtë dushkët të qaj e shkreta, dhe të thonë, po mi më mirë, dakord. Po, me Saliun jo, jo, me atë se po ta eqim gjopën, po, ndërko që ka dhe format të tjera, Se ka nga ata që Saliu për në takime dhe shkon rreshtë parë, mërë, për kush e ti që vete rreshtë parë, por edhe këpuzim gjunjët, ma nëzirën që glajmin, urdoni, video ekskluzive e syrit, synet, video ekskluzive, mori pjesë në takimin e Berishës, policë me armë më synë biznesi. Për që shkjo policë me armë? Policë armën e mbanë për vetë mbrojtje, se ka kriminel poshtë për pjetë. Ju kërën të gjorë që për ditë vritë pam, vritë në rrugve. E polici shkretë në qofë se ndodhet në mes të shtënave, që të bëjë? Të pak në të shti në ajërët I iki, kështu përndaj e mba në armën. Kini parët vrasi policin në I kriminel? Jo. Asë njerë, e mba në armën që duket që është policë. Dhe këtu ishin policë me gjinse, natyrisht me maska, dhe këtu buri uaj që kështë qënë takime Berishën në reshtë të parë, fap, vjen policia që ne duem, edhe I thotë,
Cilët, qa doni mërë, thot, mjep një cop letër, që keni ardhur për të bërë një kontrol. Cilët, o e mjep një cop letër, mërë, atë si sjarojnë për jashta. E morën dhe për jashta, e fshin dhe video, të shpëtoj kjo këtu, e keni, këtu tek portali për katës, pra, ku e kishim lafin, gjdeshën të thomi, doan të thomi që, për Saliu ka një front të gjërë, përdorit policia, përdorit tatimorët, ja, ju e dini përdorit dukve, familjes duka, zdonë të Armando të ishte kandidimi nga presidenti FSHF-s, shkuam policë, tatimorë, policë dërtimorë, përpytim të gjithë struktura shtetit, sepse shteti është një dhe nuk po të lërë një ishull jashtë kontrolit, jetojmë në shoqërinë e kontrolit, nuk ka më e majtë e djathë, ka liri dhe totalitarizm kontrol. Dhe kjo, për fatën e madh, nuk është vetëm tek nesh, po vendoset në gjithë botën. Pra ju ku do t'jeni? Natyrisht me kontrollin. Sa më shumë na kontrollojnë, s'ka gjë, le të na e vëri dhe ne në qaf, le të paguajmë dhe lek për kontrollin, po jetojmë të lirë. Domethënë jetojmë të lirë. Jetojmë sepse shteti që kontrollon gjithçka, na garanton sigurinë, lirinë. Domethënë buk, domethënë mund katanisim të tasë orizit. Po ama do t'jemi të barabartë të tasë në orizit. Një tasë oriz do ai Kristiano, një tasë oriz edhe unë. Dhe këtu neve vdesim për këtë sensin e barazis. Më kupton? Prap, ishim edhe njerë. Dy janë armiqt kryesor të shtetet bashkuara në këtë periudhë. Rusia, e cila u tërhoq pa shkrepur as një armë, Saliu që s'po të rriqet. Saliu që s'po të rriqet dhe Saliu do të rriqet një orë e më par x Sali të të mos të turemi dhe ne. X Sali se ishte një grup. Grupi titulloj, si kishte grup në Facebook, shtu Qeveria Basha, grupi. Shikoni si më vjen njoftimi, më nxirr pak. Më nxirr pak. Atëherë, një administrator e ndryshoi emrin e grupit Qeveria Basha në Sali Berisha. Urdhoni, i ka hedhur trut e gomarit. I ka hedhur trut e gomarit Saliu dhe po ja merr lulit të mirë, lulit të mrekullueshëm i cili është me Amerikën. Ore shikoni, Amerikë, Agronda Lipa, miku im, i cili ka bërë librin Gjua Kosmike, edhe unë frymëzohem shumë, jam duke bërë njëkohësisht dhe unë librin Gjua Komike, me të njëjtat parime. Dhe Amerikë, ka që shpjegojnë që është ha, merë dhe ikë, për shumë. Unë them që gjatë rrugës së shekujve ka rënë F-ja se është A me frikë, Amerika. Saliu akoma nuk po e ka frikë, dhe shikoni, po i merë dhe lulit njerës, natyrisht po ikin renegat, po ikin pleqë, çfarë ka ngelur lulit, do thoni, ma nëzirë që çfarë ka ngelur lulit, dhe këte ka vënë edhe populli, shqyqyr që erdhe me djem të rinj, vajza e djem të rinj, jo me burat vjetër, pas hapjes fushatës, Basha ecën në rrugët e Shkodrës. Fakti që Basha ecën në rrugët e Shkodrës, kjo është lajmë. Se Basha, kiri parësysh, vitet duart mes gjatë fushatave dhe pyste në një trektar. Që ecën rrugëve të Shkodrës, kjo është një hapi vogël për njeri, unë tha, ne i Lamstron kur shkojnë hën, por një hapi madhë për njerëzimin. Një kjo. E dyta, ky titulli, shqyqyr që ke ardhë me vajza e djemë të ri, e jo me burat vjetër, më kujton një këngë të suf më zyrit, që thot, po na vjen një vark me vela, thonë se ka manifitur, me fjalë prodhimi kështu manifakture, që ka mushur me dylbera, shala zotë shkarkojnë këtu. Dhe, nuk e di, Luli ka shku me një vapor me djem e vajza tri me knaq sytë e Shkodranëve, apo, se këtu këtë thot me burat vjetër, përgjithsisht politika, jetë e modë është bërë me bura dhe gratë të vjetër, do më thonë me përvoj, sepse politika është një gjë që do përvoj, do përgjithshmëri, i do të gjitha. Popullë shqiptar do të jetë me vajza tri, po e pa të rinj, ngopet syri. Shqiptari thot, nuk ka problem, shqiptari, një pjesë e tyre. Pra ai që i ka thënë Lulit, shqyqyr që erdhe me djeme vajza të ri. Dhe i shqiptari shkret nuk ka faj, pse është kënaqur që ka parë djem dhe vajza të ri. Të kratë të Lulit, sepse shqiptari gjatë gjithë saj periudhe, ma nxirë pak, vipat e ti i ka ethet e Big Brother VIP, rrugët e qytetve e uzbrazën. Lokalet plot për të parë finalen e madhe. Që lutem, si thot avokat, u lutem, shiko, ethet e Big Brother, ky popull i ka zgjidhur të gjitha adhet, ky popull, më radhë parë, ka liri, dhe 11 natës, mundet të rijasht. Mbas orës 11 natës,
këta që kanë qenë nëpër klube janë detyruar të ikin shtëpi, ta shohin shtëpi vazhdimin e Big Brother. Kishte nga ata me sy topa të kuq, të cilët e kishin gdhirë deri në 39-s me duke ngrënë thonë fiton Iliri apo Donaldi. Dhe në fund fare këto efe fituan djem të ri, urdhë, dhe vajza të reja. Këtë do të çojë populli. Djem dhe vajza të reja. Populli shqiptar kënaqet me spektaklin, gjithçka, çmimet, as pyet shqiptarët për çmimet. Jo nafta, jo qumshi, jo buka këto. Rriten gjithë botën, rriten edhe ne. Për të vdek skena. Tjetër çalli ka, allin politik na zgjidhën Shtetet Bashkuara të Amerikës me koalicionin e tij anti-Berish dhe anti-Rusi. Tjetër çka ka shqiptari? Këto më ka çalli ka shqiptari. Apet koha, vjen Marsi tash çelim mimoza, çelim lulet e tjera. Diell ka më shumë, do dalim më shumë rrugëve. Do flasim për pandeminë se si mund liberalizohen masat ose jo. Nuk e dim. E dini, se dikur shqiptarë kishte, dhe në provincë akoma vazhdon, zakoni keqe të pirit alkohol. Vla, bota ka ecur përpara, boll me alkoholin, se shfaqje e huaj është gjë. Shqiptarë, të lutem, provo metoda bashkohore të qetësimit të trurit. Një nga ato metoda, ju e dini, është hashashi. Edhe po e theme gojën plot hashashi, edhe këtu kemi thënë bari, jo, hashashi, mali, hashashi. Pse hashashi? Sepse në një pyetësor kombëtar që ka bërë i madhe kryeministri Edi Rama në zyrën e cilës ne bujmë si emision bashkë me Kristianun, në cilin ndodhet tek zyra e pritjes kryeministrit, por që ka ndodhet përballë edhe çdo të them, kryeministri ka shpikur një siç e ka shtetin virtual me i Albania drejtohet Shqipëria, tash s'ka më kontakt njeriu me zyrtarin. Pum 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 e ka virtual. Natyrisht që dhe zgjidhur të keni virtuale besoj. E problemi i shqiptarit ton të dashur është që ka njerëz që thonë se është ky pyetësor. Në botë, në Zvicër bëhet referendum. Pra vjen qytetari, regjistrohet dhe voton për një çështje. Kryeministri ka bërë formë thashë theme dhe fillojnë pyetjet e pyetësorit për çështjet e rëndësishme që nga Open Balkan, që nga martesat të njëjtës gjinie këto gjëra, deri te kanabisi është. Ka njerëz që thonë se, ti si mendon? Dhe kishte marrë shkreti, kishte lexuar 300.000 formular dhe ma nxirr pak të lutem lajmin bombastik. A duhet të lejoj Shqipëria kultivimin e kanabisit për qëllime mjekësore? Rama shpërndam videon nga këshillimi kombëtar, ja si përgjigjen qytetar. Dhe po të hyni këtu, janë ato që ne i quajmë vox pope. Pra, janë një minutë e gjysmë qytetar që i pyet. Pra, nga 300.000 na është zgjedhur një grup, po themi, ja po t'japon 30. 300.000. Pjesëtim për 30 e kupton ju një në sa është, po që përgjigjen ka nga ta që thonë, jo, pjesa tjetër. Ka nga ata shumica që thonë, po mo, pse të mos legalizohet? Pse të mos? Dhe kuptohet, me që shqiptarët masivisht i kanë quar kryeministit mendimin e tyre, ndaj atyre që thonë se, që mendojnë se, shumica shqiptarëve të thonë që kanabisi duhet legalizohet dhe kryeministri, i cili është njëri për ulur ndaj zërit të popullit shqiptar, në ato gjëra që i duhet, në ato pyetje që ka bërë. Kush do t'i verifikojë në fund fundit? Mendim po na merr. Ne mund të themi ç'të duam, ai mund të vendosë ç'të doj. Se nuk është se ka dhe një komision, një KQZ që s'ka nga e luan. Do merren ato letrat, fup, e do shkojnë diku. Do shkojnë diku se janë dhënë para për atë gjë. Ato letrat e pyetësorit të formularit që të këshillimit kombëtar. Pra kryeministri këshillohet me popullin, populli çon letra, dikush do t'i marrë dhe analizojë letra dhe në fund fare do dalë që shqiptari e do kanabisin për qëllime mjekësore. Thjesht mbillet për të mirën e popullit. Pra rinia, ata që shohin Big Brother, që janë dhe shqetësuar, stresuar me gjëra si po shkon bota, si për Shqipërinë janë të zgjidhur hallet, i fusin një të thithur në darkë asaj gjës për qëllime mjekësor. E flesi qinj e qonë të nesërmen, e shofi kryeministri, se këshu thonë. Ose ka dhe që i dëshpëron, por shumica janë që kur e thithin janë galat, shohin e dëgjojnë, dhe bota është rosë. Bota nuk ka rëndësi se si është, rëndësi ka si e shikon ti, botën. Dhe si e shikon ti, janë aktive në spitale. Ky muhabet s'është i thjeshtë, sepse drograt janë aktive në për spitale. E ti, po. E di, po them që populli mund të shkojë në farmaci e di thojë,
kanë dhimbje dhe mballe. Ju e dini që kokaina në fillim përdornin edhe fëmijët kur kishin dhimbje dhe mballe në fillim. Pastaj filloi kjo çështja e të mbajturit ose të mos mbajturit të qenit zyrtar ose mos qenit zyrtar, e me që ishim tek Big Brother, me që jemi tek Big Brother. Do të thotë, ngjarja e vitit ishte ngjarja kulturore, artistike, po ishte edhe politike. Mos thonë që ishte politike. Cristiano, mos më thuaj që ishte politike. Urdo. BPV, Big Brother VIP, mbaroi. Zjen Rrjeti, Rama, Donald, pse s'më the që të duhem vota? Edhe këtu, vërtet është Edi Rama. Në formimin e ti, po pse më çu nuk thua që duhem vota? Po vjen kemi Damian Gjiknurin që bën tërmet, tërmet! Një vizit dalë Damianin, bëp, bëp, tërmet! Edhe jo i lirin. Po dhe Michael Jacksonit kishe konkurent, e regullojmë ne. Na kishe thënë, ne biri, se ti regullojmë ne votat. Më zuri kolla, jo pre Covid, i cili ka kaluar, pa shumë peripeci më zuri, sepse më duhet të pi një pik ujë lajthiza. Do thoni ju, si ta marrësh bidonin? Urdo, keve dhe format më të fokër. Të pi një pik ujë lajthiza dhe kthehem pas pak sekondave publicitet.